Dy pengmarrje janë zbardhur në 24 orët të fundit në kryeqytet, ndërsa policia ka arrestuar një autor dhe ka shpallur në kërkim njërin prej autorëve të dyshuar. Roland Peraj është arrestuar dhe do të përballet me akuzën e heqjes së lirisë dhe dhunimit të dashurës së tij. Pasi në ambientet e serviset të rrugës Ali Demi, ai ka dhunuar dhe ka marrë peng për disa orë shtetasin me iniciale AZ. I shtyr nga xhelozia, i ka ushtruar dhunë makabre ndaj shtetasës me iniciale AZ me banim në lagjin Ali Demi dhe pran uniformave blu ka pranuar se e ka lidhur me sende të forta dhe e ka djegur me cigare. Dje nga komisariati policisë numër 1 Tiranë është bërë ndalimi i shtetasit Roland Petrit Peraj, 41 vjeç, banues në Laprak, Tiranë. Ndalimi i tij është bërë në bazë të urdhrit të prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë, pasi dje ky shtetas në rrugën Ali Demi, në ambientet e dyqanit servis të tij, ka rrahur për motive xhelozie duke e lidhur me sende të forta dhe djegur me cigare në pjesë të ndryshme të trupit ishte dashurën e tij, 18 vjeçare me iniciale AZ. Ndërkaq policia kryeqytetit ka mundur të zbardhë dhe skemën e pengëmarrjes ndaj shtetasit turk V. Alkaja, 31 vjeç, biznesmen turk i cili ka denoncuar se më 24 gusht është rrëmbyer në rrugën Sulejman Delvina në Tiranë. Strukturat për krimet të rënda në policinë e kryeqytetit ditën e sotme kanë filluar procedimin penal, pasi është depozituar një kallëzim penal nga shtetasi turk me iniciale V. Alkaja, 31 vjeç, i cili deklaron se më datë 24 gusht 2012, rreth orës 22:45 në rrugën Sulejman Dervishi në kryeqytet, është marrë peng nga 3 persona të cilët e kanë marrë në automjetin tip BMW me targa AA030DC, së bashku me vëllain e tij, shtetasin turk M. Alkaja, 30 vjeç. Dyshohet që autorët i kanë marrë duke dërguar në afërsi të selitës dhe ndaj tyre kanë ushtruar dhunë fizike, ku më pas shtetasi turk është shtruar në spitalin amerikan në gjendje të rëndë. Në sajt të një pune hetimore të menjëhershme dhe të gjithanshme rezulton se autori dyshuar i kësaj ngjarje është shtetasi Eliton Pjetër Lafetaj, 34 vjeç, banues në Selit, Tiranë, i cili është shpallur në kërkim dhe përpunohet intensivisht për kapjen e tij. Një herazi materialit i kanë kaluar për hetime të mëtejshme prokurorisë rrethit gjyqësor Tiranë. Autori i dyshuar i kësaj pengëmarrje është shtetasi Eltion Lafetaj, 34 vjeçarin nga lagja Selit e Tiranës, i cili pas dokumentimit të ngjarjes nga policia kryeqytetit është shpallur në kërkim. Fokusuar në goditjen e grupeve kriminale me tendencë vjedhjet, në prangat e policisë kanë rënë edhe një grup grabitësish të moshave 16-24 vjeç.